14 vjet shtet Kosovë. E sot 14 vjet ishte shpalosur për her të par flamuri shtetror i Republikës së Kosovës, për posti edhe stema shtetrore. Ky është flamuri i ri i shtetit më të ri në Evropë dhe në botë i shtetit Kosovës. Të dyja simbolet të punuara nga i njëjti autor. Në vitin 2007, prej 1000 konkurrentëve dhe 5000 punimeve, ishte përzgjedhur emri i Muhammer Ibrahimit. Konkursi është shpall me disa kritere, për mos me thonë me kufizimi ose cenzur, në të cilin është shkru që flamuri do të jetë unik, duhet të ti përcaktoj aspiratat e popullit Kosovës për aderim në institucionet euroatlantike, dhe ka qene ndalume të përdorën, ose kushtimi është me ndalume mirë, po ka qene përcaktume që mos të përdorën kombinimet e ngjyrave kuqezë, ose tre ngjyrë slavë që kanë, ose kombinimet të ngjyrave të cilat anojnë, ose mundën me identifiku vetëm njërën prej komunitetet ose etnive të cilat jetojnë Kosovë. Ibrahimi na ka treguar se në realizimin e artit të ti, sfiduese ishte cenzura dhe kriteret. Po në qofë se nuk ishë pos kritere, pa dyshim që flamuri do të identifikohi edhe me elemente kombëtare, dhe ngjyra ose simbole si Shqiponi ose diçka tjetër pa tjetër. Kryeministri aktual, Albin Kurti, derisa nuk erdhi në pushtet, vazhdimisht e kishte etiketuar flamurin shtetror si Lara Lara. Por a ishte fyer puna e dizenjatorit të flamurit me ato deklarata. Është një gjë keqe, kur pa marë parasysh opozita e përbuzin një simbol shtetit Kosovës. Shteti Kosovës është sakrificë e shumë burrave, e shumë grave, e shumë gjeneratave, derisa ke marrë këtë ditë. Dhe të përbuzet pa marë parasysh që nuk ka qenë ose kishë me qenë dëshire jonja me pas një flamur që na identifikon si kon, mirë po kjo ka qenë forca politike jonja në atë kohë, edhe mundësia jonë politike. Edhe të përbuzet simbolet, mendoj që është një përbuzje edhe e sakrificës të aty në burrave, të aty në grave, dhe të aty në shumë gjeneratave, jo vetëm burra grave, mirë po grave, femijive, martirve, dëshmorve, dhe të përbuzet sakrificës aty në mbesoj që është, nuk është e ndershme. Në opozit, nuk e absolutisht kurfar përgjegjësie, dhe normal që mundet me thonë se cili, është flamuri Lara Lara, ose s'na pëlqen, ose se identifikon Kosovën, ose na kanë imponu. Tash, pasi që janë në pozit, ose që qeverisin vendin, pa tjetër që janë të detyruar të nderojnë dhe të respektojnë derin në pikën e fundit, si pas kushtetutës të vendit. Kur flasim me Muhammer Ibrahimin, flasim edhe me një ish luftetar të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Si kontribut dhënës i shumë fisht, a i ka dhe një mesazh për gjeneratat e reja. Si që një kontributi im për vendin nuk kam baruar ende. Të jem ushtar, ka qenë nder, ka qenë privilegj, mirë po ka qenë detyr. E se cilit kush ka pos mundësi. Dhe për gjeneratat e reja, mundem një mesazh. Të nderojmë vendin dhe të punojmë për vendin e jo që të aspirojnë dhe të shiqojnë ka Evropa. Ibrahimi në 14 vite pavarësi ishte pritur në takim vetëm nga ish kryeministri Hashim Thaçin në atë kohë. As një zyrtar tjetër nuk e kishte nderuar në pas. Për fund, po jo për nga rëndësia, jo kësha uru gjithë qytetarëve të Kosovës, gjithë shqiptarëve kudo që janë, ditën e shpallis pavarësis. Ne, udhëhecësit e popullit tonë, të zgjedhur në mënyrë demokratike, në përmjet kësoj deklarate, shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik.